Mirë se vini. Sot kemi përpara një udhëtim vërtet, po vërtet magjepsës. Ne do të zbërthejmë një nga pelegrinazhet më të rëndësishme dhe më të thella shpirtërore që ekzistojnë, Haxhin Temetu. Për ta kuptuar saktësisht se çfarë përfshin ky rrugtim masiv, ne do ta kalojmë këtë udhëzues përmes një procesi shumë të qartë, të ndarë në fiks 16 hapa. Tani, pyetja e parë që lind natyrshëm është, çfarë është saktësisht Haxhi Temetu? Pra, nuk kemi të bëjmë thjesht me një udhëtim të zakonshëm. Është një ritual disa ditor, thellësisht kompleks që kërkon lëvizje të ndërlikuara fizike dhe, mbi të gjitha, një përqendrim të lartë shpirtëror. Për të mos u ngatruar në detaje, na duhet patjetër një rrugë e qartë dhe plotësisht kronologjike. Dhe pika vendimtare gjendet pikërisht te ky përkufizim. Fjala temetu do të thotë të kryesh umren dhe haxhin me niyete, pra me qëllime krejtësisht të ndara, por brenda të njëjtit sezon. Karakteristika e tij kryesore është fiks ajo pauza aty në mes. Pas përfundimit të umres, dilet nga gjendja e shenjtuar, pushohet pak në një gjendje normale dhe pastaj nis haxhi vërtet. Pra, për t'i bërë gjëra super të thjeshta, i gjithë procesi ndahet në këto 5 faza: kryerja e umrës, dita e Arafatit, Muzdelife dhe xhemerati i parë, kurbani dhe dalja nga ihramit dhe në fund ritet e fundit të haxhit. Le të fillojmë menjëherë me fazën e parë, kryerja e umrës. Për hapin e parë, gjithçka nis që në fillim të udhëtimit me veshjen e ihramit. Imagjinoni, kjo shpesh ndodh që në aeroport ose edhe lart në avion. Gjatë kalimit atij kufiri specifik që quhet mikat, bëhet niyeti zyrtar me fjalët Lebekik Allahu me umreten. Fiks në këtë moment aktivizohet gjendja e shenjtëruar. Sa po arrim në Mekë, kalojmë direkt te hapi i dytë, tavafi i umres. Këtu kemi 7 rrotullime rreth Qabes, duke nisur gjithmonë nga guri i zi. Menjëherë pas kësaj falen 2 rekate pranë makamit të Ibrahimit dhe pihet ai uji i famshëm i Zemzemit. Pastaj kalojmë te hapi i tretë, Sazhi. Kjo është një përpjekje vërtet fizike, 7 ecje me skodrave Safa dhe Merva. Dhe hapi i katërt e mbyll këtë cikël fillestar me ruajtjen ose shkurtimin e flokëve. E po, këtu arrim te hapi i pestë, që është një leftësim i madh për të gjithë. Ndodh dalja nga ihrami, një proces i njohur si tahallul. Ndryshe nga llojet e tjera të haxhit, Haxhi Temetu i lejon pelegrinët të kthehen në rroba normale. Mund të pushojnë fizikisht derisa të nisë data zyrtare e haxhit. Është një qetësi thelbësore para se të fillojnë ditët vërtet intensive. Gjë që na çon natyrshëm te faza e dytë, dita e Arafatit, ose ndryshe, fillimi i haxhit. Hapi i 6 nis më 8 Dhulhigje, në atë që njihet si dita e tërvijes. Çfarë ndodh? Vishet sërish ihrami, bëhet ai nijet i ri për këtë herë për haxh, duke thënë Lebejke Allahume haxhen, dhe njerëzit nisen drejt luginës së Minas. Të nesërmen më mëngjes, për hapin e 7, një lum absolutisht i pafund njerëzish lëviz nga Mina drejt rrafshnaltës së Arafatit. Është fjalë për fjalë një nga lëvizjet më masive të njerëzimit në planet. Dhe thelbi i gjithë kësaj shpjegohet në hapin e 8, qëndrimi në Arafat. Kjo pikë është absolutisht kritike. Është kulmi i plot emocionali të gjithë rrugëtimit ton. Imagjinoni një fushë të mbushur me miliona njerëz në lutje, dua dhe dhikër të thellë derisa të perëndoj dielli. Është një rikujtesë shumë e fuqishme e ditës së gjykimit. Dhe mbani mend, pa këtë hap, haxhi thjesht nuk ekziston. Është shtylla thelbësore e tij. Tani kalojmë te faza e tretë, Muzdelife dhe xhemerati i parë. Jemi në natën para Bajramit. Për hapin e 9, menjëherë pas perëndimit të diellit, turma zhvendoset në Muzdelife. Këtu bashkohen lutjet e akshamit dhe të yatsis dhe pastaj vjen një detyrë shumë specifike dhe praktike, mbledhja e saktësisht 49 guralecëve. Kjo kërkon saktësi të madhe dhe shërben si një mjet simbolik e fizik kundër tundimeve për ditët që pasojnë. Më pas, hapi 10 ndodh fiks në mëngjesin e datës 10 Dhulhigje. Është gjuajtja e shtyllës së madhe, e njohur si Xhemeratul Lakabe, përdoren 7 nga ata guralecët që sapo mblodhëm, dhe për secilin gur që gjuhet, thuhet me bindje të plot kjo frazë thellësisht simbolike: Bismillah, Allahu Ekber. Kjo na çon te faza e 4, kurbani dhe dalja nga ihrami, momenti kur hiqen kufizimet. Hapi 11 është therja e kurbanit, ose siç e gjeni shpesh në burime, hexh. Tani, pika thelbësore këtu është se ky kurban nuk është opsional, është një obligim absolut për të gjithë ata që kanë zgjedhur të kryejnë Haxhin Temetu.
Është vërtet një shprehje e ndjerë mirënjohje ndaj Zotit, thjesht sepse u dha mundësia të përmbushin dy adhurime kaq të mëdha në një rrugtim të vetëm. Dhe për të dalë zyrtarisht nga ihrami në hapin e 12, rregullat janë shumë të qarta. Burrat duhet të ruajnë plotësisht ose të shkurtojnë flokët, proces ky që quhet halq ose taksir. Për gratë nga ana tjetër, rregulli është që të presin vetëm një pjesë të vogël të flokëve. Përmes këtij veprimi përfundimtar, hiqen shumica dërmuese e ndalimeve të ihramit. Kështu hymë në fazën e 5 dhe të fundit, ritet e fundit të haxhit. Jemi drejt përfundimit të udhëtimit. Hapat 13 dhe 14 e kthejnë fokusin ton përsëri drejt Mekës. Hapi i 13 është tavafi i fadas, pra 7 rrotullime të reja rreth Kabes, dhe kujdes, kjo është një tjetër shtyllë absolute e haxhit. Pa të, i gjithë procesi nuk është i vlefshëm. Menjëherë pas kësaj, ata që bëjnë temetu kryejnë sërish sajit në haxhit, pra 7 ecje të reja me Safas dhe Mervas. Hapi i 15 na rikthejnë sërish në Mina për vazhdimsinë e gjuajtjes. Në ditën e 11 dhe të 12 gjuhen të 3 shtyllat radhazi, e vogla, e mesmja dhe e madhja, me nga 7 guralec secila, pra saktësisht 21 guralec në ditë. Është një ritual intensiv që mbahet me një disiplinë të hekurt. Gjë që na çonte hapi përmbyllës, hapi i 16, tavafi i lamtumirës apo tavafu lueda. Parë se dikush të lër Mekën dhe të kthehet në shtëpi, e ka për detyrë të bëjë një rrotullim të fundit rreth Qabes. Është një moment jashtëzakonisht prekës, një ndarje plot emocione nga vendi më i shenjtë, e cila vulos përfundimisht gjitha të përpjekjet e jashtëzakonshme të bërë deri në atë moment. Dhe tani, pas përfundimit të këtyre 16 hapave jashtëzakonisht kërkues, një gjë është e qartë, ky nuk është vetëm një zhvendosje fizike. Është një ristrukturim i plot nga e para i gjendjes shpirtërore. Duke analizuar këtë rrugtim nga fillimi në fund, mbetet për të reflektuar. Cili nga këta hapa mendoni se lë gjurmën më të pashlyeshme në jetën e një njeriu? Është një pyetje që me të vërtetë ja vlen të mendohet gjatë. Falënderit që na ndoqët në këtë shpjegues dhe shihemi në të radhës.